Një muaj pas rryes në fushi të ligjit për ndalimin e qeseve plastike një përdorimshe prej ditës së sotme nis aplikimi i gjobave për ato biznese që nuk respektojnë këtë detyrim. Qeveria la një muaj kohë për qytetarët dhe bizneset që të përgatiten dhe shihet se tashmë qeset plastike janë zvendësuar në mas nga trasta dhe çantat e pluhurës. Në këtë mënyrë bëhet mbrojtja e mjedisit dhe rritet kujdesi për shëndetin e njerëzve. Edhe qytetarët duken të ndërgjegjësuar lidhur me këtë çështje dhe shprehin se tani është momenti kur të gjithë duhet të mendojnë për më të mirën e mjedisit. Mendon se janë të gatshëm njerëzit që heqin dorë nga qeset plastike? Njerëzit mos bëhen kurrë të gatshëm. Po se morën një vendim. Sepse deri sa kanë qeset e kanë të zgjidhur. Të bëhet më një herë. Më një herë. Më thënë ti e dakord që të vendosen gjoba? Më një herë. Për arsye se njeriu gjen zgjidhje, dy qese në shtëpi i bën për të vajtur marr ushqimet. Ti si ke vepruar për gjatë këtij muaji? Për gjatë këtij muaji marr që nga shtëpia qesen që vete në dyqan. Edhe mendon se është një zgjidhje e duhur? Po zgjidhje shumë e duhur. Bizneset që nuk do të respektojnë vendimin e marrë do të gjobiten me gjoba të cilat variojnë nga 500 deri në 1.5 milion lekë të reja. Qeset që lejojnë për përdorim duhet të kenë trashësi prej më shumë se 70 mikron dhe të mbajnë më shumë se 10 kg peshë. Në këtë mënyrë këto lloj qesesh përdoren disa herë dhe janë plotësisht të ricikluashme.